Përshëndetje dhe mirë se erdhët në sofrën shqiptare. Sot ndjekës të kanalit tim kam sjellur recetën se si unë bëj pjekjen e kofshës së qengjit në raste festive. Filloj me përgatitjen. Këtu kemi 2 kg kofshë qengji. Për marinim na nevojiten erza, 2 lukë të mesme me vegetë, 2 lukë të mesme me krypë, 2 lukë të mesme me biber të kuq dhe 2 lukë të mesme me biber të zi. Për marinim na nevojitet vaj ulliri 200 ml, i përzim të gjitha për bërësi gjeri sa të bëhe një masë. Tash me masën e përgatitur e lym kofshën e qengjit mirë nga të dy anët. Pasi që e lym kofshën e qengjit mirë me masën e përgatitur, atëherë marrim një thik dhe në për kofshën e qengjit bëjmë vrima në të, vendosim thelbi hudhër dhe copa të ruzmarinit të freskët. Pasi që në përvrima vendosim ruzmarin dhe hudhër, e mbulojmë kofshën e qengjit dhe e lajmë të qëndroj në frigorifer për 24 orë që mishit të marinohet. Kur mishit të jetë marinuar mjaftushëm, atëherë marim 2-3 karota të cilët i kemi coptuar më parë dhe 2-3 qep të cilët i kam prerë në copsa të mëdha, i hedhi në tepsi që t'i japi një shije më të mirë gjatë pjekjes kofshës e qengjit. Marim një letër për pjekje të cilën e kam lagur me ujë dhe e vendosi mbi kofshën e qengjit. Pasi që me letrën për pjekje kam buluar kofshën e qengjit, atëherë marë 300 ml ujë valë të nxehtë dhe hedhi në tepsi. Pasi që ja hedhi ujin e nxehtë në tepsi, atëherë marë foli alumini dhe mbuloj tepsin mirë nga të gjitha anët. Pjekim në temperatur 250 gradë për 3 ore gjys ose më shumë varësisht nga furra juaj. Pas pjekjes, kofsha e qengjit është gati për servim. Shpresoj se keni ngelur të kënaqur nga mënyra se si unë bëj pjekjen e kofshës e qengjit për raste festive. Të gjithë ju që e përgatisni ju bëft mirë. Miru takofshmi në recetën e radhës, për më shumë abononu në kanalin tonë zyrtar Sofra Shqiptare.